Do të flasim për Living, do të flasim për revistën Living, e tashmë në tregun shqiptar mirë njohur, një ndër revistat më prezente, jam i sigurt për suksesin e saj, pasi ti jetosh me Living jeton më bukur dhe kjo është e sigurt. Genti Minga, një ndër bashkëpunëtorë të ngushtë të kësaj reviste, sepse është e çuditshme më vëlla, në stafin tuaj ju nuk keni kështu tituj kryeredaktor, redaktor, sepse jeni një familje madhe dhe këto nuk e parapëlqeni cilësimet. Ju punoni gjithë bashkë. Për një arsye apo jo? Jo, struktura e kemi thënë dhe në numrin, domethënë në ftesën e kaluar që struktura e revistës është e tillë që pranon një mori domethënë redaktorësh i përgjigjen për fusha të ndryshme, për shembull nëse ne kemi pjesën fashion, është Ardi Aslani që është redaktori fashion, është një pjesë e madhe që ka të bëjë me kuzhinën që duhet realizuar, duhet bërë rekuizita, duhet trajtuar deri në detajet më të vogla pasi kjo është një punë që është bërë 100% këtu, në Shqipëri dhe nuk janë fotot marra në interneti, për këtë arsye kërkojnë një punë shumë të madhe dhe një specializim të qenit specifik në atë gjë, gjë që një gazetar, domethënë normal që është në gjuhëti të reportazheve, personazheve, artikujve. Të gjitha personazhet në një farë mënyrë kanë një qëllim, të deportojnë një lloj informacioni apo jo në thelb. Pikërisht ne përpiqemi që në çdo artikull dhe në çdo bashkëpunim me personazhet të përvetësojmë një filozofi dhe mënyrë të jetuari e cila mund të hyjë praktikisht në punë njerëzve. Sigurisht që në revistë flasim edhe për gjëra kurioze, që janë thjesht kureshtje, dhe që njerëzit mund të shijojnë, sidomos në këtë numrin e verës, me një pije për para sa për të shuar kureshtjen, por pjesa dërmuese e revistës duhet të jetë pa diskutim një guid praktike dhe ato që lexojnë aty të jenë gjëra që bëhen në realitet stela dhe që atyre u shërbejnë. Kjo ndoshta është, ky është detaj ndoshta që ka bërë të suksesshëm që në dalit të para këtë revistë për hir të së vërtetës, fakti që është parë efekti i të gjitha gjërave që serviren brenda dhe jo vetëm kopertina e bukur sikurse ishim mësuar ndoshta në standardet shqiptare të revistave, një femër e kuruar në detaj në kopertinë mund të shiste dhe disa faqe boshe do t'i quaja unë shpesher, brënda thjesht për imazhin e paraqitur. Në fakt, unë doja që ndroja pak të kopertina, pasi duke qënë se kam qënë gëgja prezent në fillimet në numrit par të Living dhe e disë si është bërë dhe koncepti i ndërtimit, në fakt dhe personajët që vinë nuk vinë thjesht si femra këshu se iksi apo të bukra që në tjerin këmbët apo në pjeshen në rrishme, për juve të bëni pikërisht atë që tha Stella dhe po ta ilustrojme dhe me foton e kopertinës Jonida Maliqi, besoj është në shërbim të ngjyrave, të pozicionit, të backgroundit, atmosferës, për atë të shka vera siel dhe gjërat që kjo stin siel, apo jo gjendë? Po, ideja, do me thënë, të gjithë personajët dhe kopertinës është që mos të jenë thjesht personajët të fotografuar bukur, por të transmetojnë diçka që ka të bëjmë me mënyrën e thjetuarit, dhe normalisht kjo është ndjekur edhe tek Jonida Maliqi, të cilën e kemi parë vazhdimisht fashion, ndryshe. Ne kemi dashur që ajo të vi sa më naturale, sa më thjesht, sepse ajo vazhdimisht është komentuar si një ikon mode, dhe kjo për ne ishte, do kështë e qeni për sëritja. Dhe është quajtur titulli kryesor plus të 30-ave nisjeta, kështu që mos të shqetësojnë të gjitha ta të cilët kanë bëshur të 30-ve. Aty flitet për faktin që shumë mendojnë që me kalimin e kohës edhe me ikjen e moshës, gjërat të ndryshojnë, do me thënë marim përkej shumë nga ëndrat tona, duke qënë se mbushim 30, 40 apo më shumë vjeç, mund të janë shumë më të vështira për të realizuar, por në të vërtet, Jonida të regojnë që kur jetë 30 vjeç, ke arritur një pjekuri shumë më të madhe, ke një arsenal informacioni dhe aftësi shumë më të madhe se sa kur jetë 20 apo 25, kështu që ndoshtë ajo që mund të mendohet si fundi i një epoke, në fakt mund të jetë fillimi një jetë më të bukur dhe më intensive. Mirë, futemi në brëndësi dhe shohim që keni sjellë personazhe shumë interesante edhe të panjohur ndoshta për publikun, po tepër produktive në punën e tyre. Ana Marinaria e para dhe e fundit marinare shqiptare. Na trego pak për vajzën e cila është realisht marinare apo? Kjo është marinare, udhëton në të gjithë botën. Ana ka një histori shumë të veçantë, është nga Durrësi dhe nuk është shumë rastësi që ajo faktikisht ka zgjedhur këtë profesion, pasi ka jetuar, është lindur dhe është rritur Buzdetit. Ajo udhëton në ekip të madhë zakonisht, sepse bën udhëtime transoqeanike, kështu që ato janë shumë të vështira, gjata dhe normalisht udhëton ekip, por punon edhe si skiper, kapitene, shumë me njerëzi që mund të kenë jahte ose anije. Kjo është shumë interesante, sepse është një punë që nuk është bërë nga femrat kryesisht. Një femër në kryet e një anije? Një femër që drejton një anije, ku
normalisht është shumë e vështirë, sepse në mes të detit mund të ketë papritura, mund të ketë kohë të keqe, mund të ketë det të trazuar, dhe si që tregon dhe Ana në shkrim, shpesh asaj është dashur të përballet me situata të rrezikshme, realisht, për të cilat është trajnuar, sepse ka bërë kushte. Dhe në këto përplasje me deti, le të themi, shpesh ka thyer ndonjë gisht, ndonjë të këmbës, ka pësuar dhe ndonjë traumë fizike. Traumë fizike që për femrat është shumë e vështirë sa për meshkujt përballojnë. Një shtrëngat për shumë me anija. Kjo bën shumë kureshtare, po përveç sa është dhe stili i të jetuarit, sepse ata nuk zbresin ndonjëherë për ditë të tëra në tokë, duke zhvilluar çdo lloj aktiviteti në anije, dhe Ana është pyetur pa diskutim si është të ruash higjienën në det të hapur në anije, si është të gatuash aty, si ushqen ata, si argëtohen, kështu që është një artikull shumë interesant. Shumë interesant edhe mua, më duket që Gent po shifja këtu ngjyra, lule, gatime, shumë punë, dhe të mendosh që janë gatime reale të bëra me dorën e kuzhinierit që ju keni aty edhe të fotografuara. Nuk është një kuzhinier, janë disa që janë bashkëpunuar për revistën. Sa kohë duhet për të përpunuar një artikull? Nuk po flas për revistën, se është shumë punë e madhe, për një artikull realisht, për ta ndërtuar në të gjithë konceptin e tij. Një artikull ka relativisht shumë punë, sepse fillimisht tek ideja nuk është e lehtë mbërrish, pavarësisht se mund të duket e lehtë. Kemi një bombardim informacionesh nga interneti, nga revistat, po gjithsesi nuk është e lehtë që të bësh diçka autentike, siç po thosha edhe me Stelën, diçka që mund të bëhet edhe nga njerëzit që e blejnë revistën. Receta ka pafund, po ne duhet të zgjedhim ato për të cilat ingredientët ne mund t'i gjejmë në Shqipëri dhe që mund të bëhen në kushtet e shtëpisë. Dhe për të mbritur të ideja është gja një punë më vete që kërkon kohë. Pastaj duhet menduar për mënyrën si do sillet, që kërkon një rekuizit shumë të pasur, më thënë shumë që nga aksesorët që përdoren, pjatat, pirunët, që nga mënyra se si ajo duhet fotografuar, duhet stiluar me shumë shije, sepse në fund fundit është një revistë e specializuar për këtë gjë dhe nuk i falet të gabojnë në këtë pikë. Kështu që gjitha kjo merr shumë kohë. Procesi fotografimit, procesi i artikullit, që është një punë shumë voluminoze dhe që kërkon kohë. Ti në fakt e përgatitur, sepse përshof këtu që Gent Minga ka përgatitur këtë material, shumë interesant bashkëpunim me Alked Islamin, një personazh i cili në sjell Shqipërinë nga ajri në formën më të mirë të mundshme. Këtë herë keni bërë një pasqyrim, besoj, të plazheve më të bukura shqiptare. Ha? Në të rego pak për këtë pjesë dhe për këtë. I ke vizituar njërë të pestë? Po, pa tjetër, si gjithë. Dhe nuk në të pesë, nuk mund t'i ndajsë, se aty ne kemi zjedhur pesë ato fotografit që neve nga bënë edhe më shumë për shtypje, por normalisht në jug të gjithë kemi qëndë jo njëherë, por disa herë, dhe të gjithë i njohim këto vendet mrekullueshme, nuk ishte më shumë idea për dhe një informacion utilitar, sepse, si që thash, ne i njohim këto vende dhe kemi qëndë jo njëherë, por disa herë, por ideja ishte për të dhënë një panoram, një pjesë estetike të Shqipërisë sonë të bukur, që shpesh ne mendojmë për ti kur jashtë me pushime, ku diun ka vende në Turshi që ndoshta shërbimin e kanë super, po deti nuk e kanë aq të bukur sa deti që pasqyrohet në ato foto, dhe thjesht për të kthyer edhe një herë vëmendjen tek plazhet shqiptare që janë ndoshta ndër më të bukurit në zonën. E kemi lakuar, në fakt shpeshherë këtë. Megjithatë, ju sillni personazhe të njohur, të zakonshëm, imazhe të zakonshme, por të sjella në një këndvështrim ndryshe. Ndryshe nga ajo që ndoshta ne mund të mendojmë të zbulojmë më shumë. Sikurse personazhe trajtohen ndoshta për momente saktuara të jetës së tyre apo detajet saktuara që në fakt në përditshmëri nuk është e lakohen në të zakonshmen, ashtu sikurse me Livin për shembull, teksa po shfleton tek lëvizi, të shkon dhe goja lëng. Kjo akulloria për shumë lëa, ua të regoj unë për shumë. Akulloria aty ishte pa përbalueshme, por jo vetëm akulloria. Ma preoreksin, ditologia më pas me gocën që ishte përfshirë. E kemi vënë ka stile brapa. Direkt, ka një qëllim pra në çdo hap të kësaj reviste. Më doli Blerina pas edhe u të me rova. Blerina nuk është kundra në që se këto konsumohen me masë dhe nuk të provojnë. Ka një akullore me kosë të lejohet, po jo të joshës edhe të mos nishtë të ndakësh. Stela, unë do taja për shumë 10 tila, 5. Ti, Klevis, ka shumë? Po. Kjo justifikon edhe format e mija të fundit. Pra, flasim që edhe ushqimi, edhe mbëlsirat, edhe akulloret, e gjithë shka tjetër janë pjesë vërtet përbërse të tërës për të informuar. Këtu jepen receta konkrete për ti bërë edhe në shtëpip, se jo. Për t'i realizuar, po. Ka dhe artikuj, si a i për shefin e kuzhinës,
që ne kësaj radhe kemi një shef shumë interesant grek që punon dhe jeton në Shqipëri, punon në një restorant shqiptar me domethënë Georgios Papadopoulos është personazhi për cilin po të flisja dhe normalisht ato receta janë receta gourmet, të cilat nuk mund të realizohen në kushtet e shtëpisë aq kollaj, por janë pjesë e një kurioziteti dhe e një prezantimi të një nga shefave më të mirë që qarkullojnë sot në Tiranë, kështu që çdo herë zini nga një shef kuzhine ndryshe që edhe shija që ofrohet jetë ndryshme. Përpiqemi që duhet të dish Stella që në Shqipëri nuk është se janë të pafundëm, po themi shefat e kuzhinës. Është një fushë e re në Shqipëri kjo dhe normalisht është shumë e vështirë që ti të zbulosh çdo numër siç vim neve një gjë shumë speciale, shumë jo të zakonshme. Të zakonshme sepse në Shqipëri nuk ka një garë në thonjza dhe konkurs të kuzhinave për të mahnitur klientët e tyre, siç mund të ketë në Athinë, siç mund të ketë në Rom, ku ka kuzhina nga e gjithë bota, nga e gjithë Evropa dhe kuzhinier nga të gjitha vendet e botës, të cilët sjellin shije se kur thua kuzhinë speciale dhe receta speciale, afërmendesh duhet të jenë kuzhina të tilla, domethënë duhet të jetë një kuzhinë indiane apo tajlandeze apo në Shqipëri kjo pjesë nuk është shumë e zhvilluar sepse nuk është një vend shumë i, po themi, i preferuar edhe i banuar nga europianët ku të mblidhen bashkë gjitha këto kuzhinat, e kupton? Kështu që nuk është e lehtë të gjesh gjëra speciale dhe të veçanta, por ne deri tani e kemi dalë dhe besoj që do t'ja dilni edhe në vazhdim. Kërkon shumë punë, por besoj që po. Mund të zbulojmë diçka nga le të themi përgatitet për numrin e ri, sepse unë e di çfarë po bëni, e di kush është personazhi le të themi në faqen e parë, por s'po zbuloj, se ta lejmë kur të dalë kopertina. Çfarë do të ketë në sezonin, le të themi, fillon shtatori, sigurisht që ka një sezon të ri, qoftë mediatik, qoftë artistëve, qoftë edhe të shërbimeve që ofrojnë, çfarë do të sjellë numri i ri Living? Neve po punojmë, jemi akoma në hapat e para, po punojmë që të ruajmë standardin dhe cilësinë e revistës, sepse është një garë me veten jo e lehtë, është një numër i fundit ky që keni në dorë shumë interesant, shumë i bukur, dhe që të garosh me këtë, ne vetë nuk e kemi të thjeshtë. Normalisht në numrin e ri do të ketë shumë pjesa shtylla kryesore për mendimin tim, ajo që do mbaj revistë në numrin që vjen, është pjesa e kuzhinës dhe pjesa e gatimit, sepse vjeshta na mbledh nga plazhet, nga shezlongu dhe na fut në shtëpi, na mbyll brenda në ngrohtësinë e shtëpisë dhe normalisht pjesa për cilën njerëzit kanë më tepër nevojë në këto momente janë pikërisht recetat dhe sugjerimet se çfarë mund të bëjmë me frutat dhe me perimet e stinës. Normalisht do t'u bëhet secilës prej atyre frutave ose simboleve të vjeshtës, më thon siç janë shega, molla dhe shumë gjëra të tjera që personifikojnë vjeshtën. Do të jenë të sjella shumë bukur gjitha recetat, dekorimet, të gjitha detajet që kanë të bëjnë me këto simbole të vjeshtës. Sigurisht do të jenë festat e vjeshtës që neve çdo numër ndjekim traditën që të flasim për festat e sezonit, festat e verës, dimrit e tjerë, nuk do mungojnë as ato të trajtuara mirë dhe pastaj do të ketë patjetër dhe artikuj personazhe, do jenë vazhdimi dhe finalizimi i artikullit që ti po shikon, që është të martohesh me Living. Vazhdo, mbaroj, përfundoj ceremonia? Jo, përfundon, bëhet tani në 7 orë dhe përfundon, kjo është seria 2 le të themi, në numrin që vjen kemi finalizimin e dasmës që ne kemi ndjekur. Që ne ju e keni ndjekur dhe e kemi parë në mënyrë të detajuar në fakt është dasma që organizohet nga Living. Mirë Genti, të uroj shumë suksese në përgatitjen e numrit të radhës, ty edhe të gjithë stafit që bashkëpunoni dhe punë të mbarë në sezonin e ri. Faleminderit. Na vjen mirë fakt që flasim për gjëra të bukura, të cilat vijnë edhe të vlefshme dhe të efikshme tek të gjithë. Jam e bindur që një pjesë e madhe juaja, pa diskutim gjatë verës, kam patur mundësinë ta kenë duar këtë numër të Living të cilin ne komentuam në fillim të shtatorit. Ndërkohë duke falendëruar Gentin dhe duke uruar punë të mbarë, do të jemi prapë në studio për të folur për numrat e radhës, pse jo dhe për të komentuar me publikun. Ne mbrim në fund të transmetimit. Nuk themi sot më për këtë javë, por për këtë ditën e sotme, duke qenë se dhe nesër do jetë puntata e parë e të shtunës, ku ne do të jemi në One Morning, duke ne shoqëruar më të javë pas javë. Ndaj, sot urojmë bëni gjëra sa më të bukura dhe mos rrini deri vonë, edhe pse është fundjavë, se nesër do të duhet të zgjoheni herët në One Morning. Mirë, po zbuloj një sekret për nesër, mos e pini kafën e mëngjesit vetëm, do të bëjmë thashë theme bashkë. Kjo është e rëndësishme, kështu që e shtuna është fundjavë, është relaks, nuk kemi kohë për halle, duam kënaqësi, kështu që më mirë se sa një dorë mirë thashë themesh me mua dhe me Stelën, do të jetë nesër në One Morning. Deri nesër, mirupafshim.